الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allah shpërblet mollasynin edhe gjithë juve për nderin që na bët. Allah shpërblet doktorin për ta këshilla madhështore. Vllazni, edhe në disa këshilla shkurtra që na jemi besimtar, kjo është begatia më e madhe. Elhamdulillah që Allah na ka zgjedhë secilin njërin prej neve që jemi prezent, e na ka zgjedhë Allahu xhelle xhelaluhu mund të jemi besimtar. Nuk ka begati më të madhe se sa Islami. Allahu secilin Allah e ka zgjedhë në familjen e tij që të falë 5 vakte namaz. Kjo është begati e madhe. E për këtë begati duhet vazhdimisht ta falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Duhet vazhdimisht që të lidhemi me adhurimin ndaj Zotit xhelle xhelaluhu. Duhet vazhdimisht që zemra jone të lidhet me Allahun. Zemra jone të mos lidhet me dikon tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Lidhja e zemrës për Allahun subhanahu wa taala është shumë e rëndësishme. Ta'riful qalb billah. Me lidh zemrën me Allahun subhanahu wa taala. Unë do të flas shkurtimisht sa i përket zemrës. Nuk do të flas për një zemër që e ka mjekësia, po edhe pse mjekësia flet për këtë zemër, trupi nuk mundet të jetoj pa këtë zemër. Po në do të flasëm për një zemër e cila nuk është e gjallë nëse nuk i ka besimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Zemra duhet të jetë iman të Allahut xhelle xhelaluhu. Lidhja e zemrës duhet të jetë vetëm Allahu subhanahu wa taala që zemra të jetë qetësi. Nëse zemra është në rregull, i gjithë trupi është në rregull. Që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ala wa inna fil jasadi mudgha. Me të vërtetë në trup është një pjesë. Idha salahat salaha al-jasad kulluhu. Nëse ajo është në rregull, e gjithë trupi është në rregull. Wa idha fasadat fasada al-jasad kulluhu. Nëse ajo nuk është në rregull, e gjithë trupi është në rregull. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ala wa hiya al-qalb. Fa ajo zemra. Nëse zemra nuk është në rregull, nëse zemra s'është e lidhur me Allahun subhanahu wa taala, e gjithë trupi jonë nuk është në rregull. Së njerëz kanë shtëpia të mëdha, por zemrat e vogla. Kanë mira ndjekës, por s'kanë lumturi. A e dini vëllezër pse? Sepse zemra është krijuar që të lidhet me Allahun subhanahu wa taala, e jo të lidhet zemra me dunjan. Zemra është krijuar të lidhet me Allahun subhanahu wa taala, e jo me diçka tjetër. Nëse peshkun e hek prej detit, nuk mundet tjetoj pa ujë. Për përitët mundohet me u fyr ujë, për me u fyr jeta. Edhe zemra është jetë o vëllezër. Nëse zemra është larg Allahut, nëse zemra nuk i ka
lidhja e jote me Allahun subhanahu wa taala është që vazhdimisht të falësh pesë kohë namazit. Allah subhanahu wa taala ka thënë: "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Thotë nuk i krijova gjinët edhe njerëzit për asgjë tjetër vetëm që të më adhurojnë mua. Lidhja kryesore që ty të lidh me Allahun vazhdimisht, që ty nëse shkput që të lidhje, e ke shkput lidhje me Allahun. E cila është ajo lidhje që të lidh ty me Allahun vazhdimisht, është namazi. Namazi në aspektin gjuhësor do të thotë sejde. Në aspektin gjuhësor, namazi do të thotë lidhje. Çka nuk kupton kjo? Që nëse ti hyn në namaz, lidhesh me Allahun subhanahu wa taala. Nëse ti hyn në namaz, do të më lënë të një anash. Jo kur të hyn në namaz me mënu për të një. Po kur të hyn në namaz me u lidh me Allahun subhanahu wa taala. Namazi është vepra kryesore që është me dashur tek Allahu subhanahu wa taala. E kanë pyetur pejgamberin alayhis salatu wassalam, i kanë thonë: "Ja Rasulullah, ai amelin ahabba ila Allah." Cilën vepër e don më shumë te Allah? Çka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Salatu ala waqtiha. Fa namazin në kohën e vet. Thumma ai birrul walidayn. Pastaj vetëm cila vjen pas namazit është respekti i prindërve. Pastaj cila gjihadu fi sabilillah. Se nuk janë gjihadi i pari për namaz. Na e dim që gjihadi është në dhënë jetën për Allahun. Edhe kjo s'ka dyshim që është vepër e madhe. Ama edhe namazi është njëna prej gjihadeve që dënë përpjekje që ti me bo sabër me fal namazin, me bo sabër për të merr abdest, me bo sabër me fal namazin, edhe kjo është një gjihad. Që ta lidhjen ti me pas me Allahun, falë namazin. Allahu s'ma shton dënjave. Mos e lidh zemrën tonë me dënjan, po lidh zemrën tonë me namazin. Tjetra shumë e rëndësishme është lidhja jone me Kur'anin, me fjalën e Allahut subhanahu wa taala. So jemi na vllazni që e lexojmë Kur'anin, apo e meditojmë Kur'anin, sot vetë na ikin edhe se shpjetojmë Kur'anin. Nëse lexojmë Kur'anin, ty lidhet zemra me Allahun subhanahu wa taala. Nëse vazhdimisht e lexon Kur'anin, shtohet imani. Nëse mediton në fjalët e Allahut subhanahu wa taala, çka ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu, lidhja jonë do të jetë vazhdimisht me Allahun subhanahu wa taala. E lidhja me Kur'anin tregon një shef prej Egjiptit, thotë njëri i cili kishte hyrë në operacion. Por para se me vinë në operacion, e pyti shefu i tha: "Se po tutesh?" Thotë: "Wallahi s'po tutna." Ndërgjën o vëllezër çfarë lidhje me Kur'anin. Thotë: "Nuk po tutna." Po e pyet shefu, thotë: "Sot gjatë operacionin?" Thotë: "Katër deri në 6 orë." Thotë: "S'po tutna", thotë, "prej vdekjes." Thotë se do shkoj te Allahu subhanahu wa taala. Po thot, e kam ndartë që një pjesë, një ditë, pa e lezu një pjesë për Kur'anit. Nga se zemra e tij o vëllezër ka qenë e lidhur me Kur'anin. Dina o vëllezër që nëse zemrën tonë e lidh me diçka tjetër, përpos Allahu subhanahu wa taala, Allahu ta merr me to. So po njerëz që lidhin zemrën e tyre me para. So po njerëz që lidhen me pozita, me poste. So po njerëz që lidhen me biznes,
dashni tepër. Nëse e të pranë, edhe ndonë krahas me Allahun, ose më shumë se Allahun, do të sprovohesh. Allahu do të merr pozitën që e ki. Allahu do të merr pasurinë që e ki. E për këtë çka thotë Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah, men ta'alaqa bi shay'in ghayri Allah, udhiba bihi. Thotë kush lidhet me diçka tjetër përveç Allahut, do të sprovohet me të. Kushdo që lidhet me diçka tjetër përveç Allahut, do të sprovohet me to. Sa kot prej të rive që lidhen me një vajzë, edhe dojnë shumë, thotë nësma me jetu pa ti. Po të vetëm pa Allah së më që jetu. Se ka këtu drejt, lidhen me Allah së më në tale. Çështja tjetër që duhet ta kemi parasysh në lidhjen tonë, në zemrën tonë me Allahun subhanahu wa taala, edhe që është pjesë e zemrës, është vepër e zemrës, është mbështetja në Allahun subhanahu wa taala. Imamit e Ehli Sunnetit ndohet fjalën dhe vepër. Fjala e gjumës, vepër e gjymtyrëve. E këta dyja lidhen me zemrën. Është fjala e gjumës, fjala e zemrës. Vepër e gjymtyrëve edhe vepër e zemrës. E tawakkuli, mbështetja në Allahun subhanahu wa taala, bën pjesë në veprat e zemrës. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Kush ju mbështetet Allahut subhanahu wa taala, Allahu do t'i mjafton atina. Allah i dashur, o i motër të ruma, sa herë te ku ke pak gajle edhe dete, sa herë te ku ke pas mërzi, e ke lyp qëtësin dikon tjetër përveç Allahut. Sa herë te jam ku dikon tjetër se jam ku të Allahut. E të që ti brenga dhe mërzi, mbështetja Allahut subhanahu wa taala, sepse Allah është ai i cili të rregullon çështjet tua. Mbështetja Allahut xhalla xhelaluhu. Kur Musa alayhis salam iki prej faraonit, edhe përpara ati deti, ndërsa mbrapa faraoni më ushtrinë e vetë. Apo në zgjidhje Musa alayhis salam, ju mbështet Allahu subhanahu wa taala, edhe Allahu ja qit ajetin Musa alayhis salam. Allahu subhanahu wa taala e mbrojti pejgamberin alayhis salam për i poshtritve në shpellën thorë, ku më shef aty pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e Ubejbi kërshtuar, shkejta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fa la tahzan inna Allaha ma'ana. Tha mos u shqetëso, tha se Allah është me neve. E kur ti jeni i lidhur me Allahun, kur të zemrën e ti fillët me Allahun, Allahu xhalla xhelaluhu të bën udhëtar e tij. Pastaj e treta, Hajera alayhis salam, kur e largoi Ibrahim alayhis salam me Ismailin alayhis salam, dhe e la në mesin e shkretinës. Ata që në kom meke e din që shumë meke a krejt kur. Atë kur Allah, ku e la në mes të shkretinës. Që i tha qenë nga Ibrahim? Allah ka fa me ngram të? Tha Allah. Hajera më pështet Allah subhanahu wa taala. E pasi që Hajera mbet pa ujë, pa ushqim, çka buni Hajera? I morë se bebet, filloj me ngaj prej kutre Safa në Marwa. Se bebet i morë, por nuk unë bështet në se bebet. Na duhet me i morë se bebet për çdo sen, a unë bështetjen tonë duhet të kemë të Allah subhanahu wa taala. Kër në fyja Hajera e gjeti, ujnë që bëraj në mes të shkretinës. A përshën e vëzër që, a e cili e lidhë
me folë për zemrën ko shumë. Të e vetëm pas shajnë të folë nga për zemrën. Dhe llojet e zemrës janë shumë. Ka zemrën të gjallë, ka zemrën të vdekur. E që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithin që e transmeton Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, مثل الذي يذكر ربه ومثل الذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Ai cili e përmend Allahun, edhe ai cili nuk e përmend Zotin e tij, është sikur i gjallë me vdekur. Përmendja e Allahut vazhdimisht. E që namaz kur të tekin e përmend Allahun. E besimtari i cili ka zemrën e lidhur me Allahun subhanahu wa taala, vazhdon të përmend Allahun vazhdimisht. Nëse don që zemra jote të gjallë përmend Allahun subhanahu wa taala. Ndëgjëre vëllezër çka thotë Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah. Thotë dhikru lil qalb, thotë përmendja e Allahut për zemrën, mathalul ma'i للسمك. Thot është sikur uji për peshkun. فكيف يكون حال السمك إذا فارق الماء؟ Si do të jetë gjendja e një peshku kur e largon prej. Si do të jetë gjendja e besimtarit, i cili harron me përmend Zotin e tina. Ma shumë është jam nga shumë me i përmend njerëzit. A ke ma shafa filoni, fa haloni. Ma shumë jam nga shumë të mirët me njerëzit, se qka kanë bo, se sot ta përmend Allah, subhanallah. E besimtari i drejt, i cili ka zemrën e lidhur me Allahun xhalla xhelaluhu, duhet vazhdimisht ta përmend Allahun xhalla xhelaluhu. E nuk do të shëm që me përmendjen e Allahut që të zonë zemrët e besimtarëve. Ndëgjone që ka thonë Allah subhanallah. Edhe për ata të cilët nuk e kuptojnë ajetin, po ndëgjone me vëmendje, apo që të zonë zemrët kur me ndëgjone Kur'anit. Thotë Allahu xhalla xhelaluhu, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ. Subhanallah. Thotë ata të cilët kanë besuar, e me të përmendurit Allahut, qetësojnë zemrat e tyre. Nëse te përmend Allah, edhe qetësohet zemra, di që ki pjesë të Allahut. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Thotë Allah me të vërtet, me të përmendurit Allahut, qetësohet zemra. Mos na vëllë të përmend Allahun. Lagi gjuhën tonë, vazhdimisht, duke përmend Allahun subhanahu wa taala, qetësohet zemrën tonë. Sa Allah këtu nuk tha me pozit qetësohet zemra. Sa Allah nuk tha me fond qetësohet zemra me pasuri, po tha duke e përmend Allahun qetësohet zemra. A dini pse Allah zërë për shkak se Allahu është ai i cili e ka kriju zemrën tonë. E nëse na e përmendim Allahun, zemra jonë qetësohet. E ke po, so ka prej njëve që ka arritë dhe moshën e pleqtisë. Fëmija, veç me përmend namën, nuk kriju ka dorë prej namës. Veç me përmend namën, qetësohet, oj namëve, me dik dikon, oj namë. Dikush edhe ka po shumë vjetë oj namë, je duke që këti qetësohen krejt dhimë. Se është dorë shkriju prej namës. Dërsa, aty Allah që ka kriju, ty Allah që zemrën të ka kriju, edhe den se që ki në zemrën, edhe den
që ti sodhim këti zemër, përmend Allah subhanahu që qetësohet zemra. Çka thot Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah, thot fil qalbi wahshatun la yuziluha illa al-uns billah. Thot në zemër ka një vetmi që nuk e largon vetëm se afërsia me Allah subhanahu wa taala. Pastaj thot fil qalbi faqatun la yasudduha illa mahabbatu Allah wal inabatu ilayhi. Thot në zemër ka zbrasti që nuk e mbush atë përveç me dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Sa prej neve i ka të në të mirat. Dikush ka të në të mirat, po thas s'po rrjeve, se di s'po gjeqet si, s'po rrjet kërkon. A dhe në është problemi o dhe zërë, se të zemë se kite më Allah. Për që ata ty s'të rrjet kërkon, se ki s'brastin zemër tane. E ne dhe zemër tonë më Allahun, do qëtësohësh, do gjesh rahati. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, inna fi dunya janna. Thot në dunja është një xhenet. Men lam yadkhulha lam yadkhul jannat al-akhirah. Thot ai i cili nuk hyn në xhenetin e dunjas, nuk do të hynë në xhenetin e ahiretit. Dhe vetëm i thamë, cili është ai xhenet? Tha ma'rifatullah wa mahabbatuhu wa dhikruhu. Tri sani përmend. Tha njohja e Allahut subhanahu wa taala. Wa mahabbatuhu, dhe dashuria e tij. Edhe përmend drejt. Sa më shumë që ti e njeh Allahun subhanahu wa taala me emrat dhe cilësitë e tij, shtohet dashuria për Allahun subhanahu wa taala. E kur shtohet ty dashuria për Allahun subhanahu wa taala, ti e përmend Allahun më shumë. Vëllezër, do të vjen një ditë që kreti me në. Edhe ato që mas shumë të e këtashtë. Edhe ato që mas shumë të e këtashtë këmë e në. Pasurin që të njëtë e këtë grumbullu këmë e në këtë të një. Familjen, fëmijët, kretë këmë e në. Por ajo që të në bëjë të bimë, kur dalë në parë Allahut subhanahu wa taala, është zemra e bindur edhe e pastër ndaj Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu xhalla xjalaluhu, yawma la yanfa'u malun wala banun. Në atë ditë, kur? Në ditën e llogarisë, nuk do të na bëjë dobi as pasuria e as fëmijët. Kur gjos do të dobi, illa man ata Allah bi qalbin salim. Përveç atij që vjen te Allahu me një zemër të pastër, me një zemër të bindur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ai cili ka arritë këto, që të thejet Allahu xhalla xjalaluhu me zemër të pastër, çai ka fituar. E shpesh pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka thonë një dua. Ka thonë ja muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Shpesh ka pejgamberi alayhis salatu wassalam këtë dua. O rrotulluesi zemrave, forcona zemrat tona në din, forcona zemrat tona në islam. Edhe jo shpeshon e shumë këtë dua, mëson e këtë dua, Allahumme ja muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O rrotulluesi zemrave, forcona zemrat tona në fe. Sepse vllazni nuk e dim që ka vjen përfundimi. Pejgamberi alayhis salam ka thënë innamal a'malu bil
jetojmë, që zemra jonë të jetë e lidhur me Allahun subhanahu wa taala, që të jemi vazhdueshëm të adhurojmë Allahun, e kur të dalim para Allahut, të dalim Allahut bi qalbin salim, me zemër të pastër.